Miqtë dashur, u rikthyem në studio. Me mua në studio është Lendita Idrizi, koordinatore në qendrën multimedia. Sot do të flasim për artë, do të flasim për qendrën multimedia dhe për veprimtarin e qendrës multimedia. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe, mirë ngjas. Lendita, qendra multimedia ka fillu veprimtarin, ka fillu në vitin 2002, është themelum, duket, edhe por veprimtarinë e saj më aktive ka qenë prej vitit 2004-2005. Po, qashtu është, shpres, vitin 2004 dhe 2005 ka fillu me projekte. Së pari kemi pasi si donator Olof Palme Center, është me Selikton Prishtinë, që e ka ndihmu në fakt ngritjen e qendrës multimedia si qendër. Vizioni edhe misioni i qendrës multimedia. Qëllimi i multimedia, çfarë synon multimedia, do thotë të arri? Qendra multimedia është shumë e shfaq interesim shumë të madh në shumë gjana, në bashkëpunime me teatro të Evropës. Gjithashtu është edhe ka synim edhe marrëdhëniet etnike, për shembull Kosovë-Serbi. Punojmë me fëmijë, me të rinj, prodhojmë shfaqje, më së shumti, po mënoj, synimi kyç i qendrës është shfaqje teatrore, ku çdo vit e prodhojmë nga një shfaqje të re. Tjetër kemi projekte shumë të qëndrueshme, do me thënë që i kemi çdo vit. Një prej tyre është festivali Polip, që mbahet në maj. Këtë festival vinë diku rreth 30 shkrimtar nga Evropa, nga bota. Jemi zakonisht mbahet në maj dhe është gjatë një vikendi. Në këtë festival është shumë normal që ka të ftuar edhe prej Kosovës edhe Shqipërisë, është shumë i rëndësishëm për autorë dhe shkrimtar. Është një ku krijohet një rrjet, edhe pastaj këta... Kush merr pjesë në këtë festival? Në festival, çdo vit ndrohen autorë, do me thonë, i ka autorë tri, vitin që shkoj, do me thonë, majin që shkoj tash, festivalin që shkoj, kemi pas mysafir prej Balkanit, Austrisë, kemi pas prej Gjermanisë, kemi pas prej Qiprës, kësaj radhe, Suedisë e shumë vene tjera. Tash festival, po mënoj, vjen viti i ardhshëm, ku kemi fillu mu pregadit për Polipin e ardhshëm. Tjetër, kemi edhe... Qendra multimedia, dhe thotë, prodhon bukur mirë projekte, si që përmende dhe në shumë fusha. Sa projekte gjatë vitit arrin qendra multimedia që ti prodhon, që të krijoj? Projektet e gjatë vitit që ndodhin janë kogja. Kemi programin e rezidencës letrare, ku kemi 5 autorë, përzgjedhëm 5 autorë për rjetit të letërsisë traduke, të cilët vinë dhe qëndrojnë një muaj këtu në Prishtinë. Gjatë ati muaj organizojmë edhe një event, një mbrëmje letrare për ata autorë dhe për audiencën e Prishtinës. Kemi festivalin Polip, një shfaqje teatrore pa tjetër që prodhohet. Kemi të publikimet e librave. Librin e fundit që kemi publiku është Didarja, nga një autore serbe, Miroslava Maleshevic, dhe kemi pas edhe promovimin së fundin Prizren në të fundacioni Lumbardhi. Kemi mbaret nga funa... Kjo qendër do thotë prodhon edhe programe artistike në gjuhën e minoriteteve. Edhe kjo është diçka që më bani për shtypje dhe do thotë prodhohën, po jo me një qendër caktume, do thotë si që është qendra multimedia. Po, qështjen e minoriteteve mësë shumë të e kemi përdorën të forum teatri,
ku kemi bo Forum Teatr në shumë qytete të Prishtinës. Forum Teatri është një lloj shfaqje e vogël, më i me thonë, është një skenë ku ftohen disa aktorë, është edhe një gjoker, i thojmë na, ku dhe trajtohet një teme caktume si dhuna në familje ose diskriminimi i minoriteteve e qashtje të tila sociale. Dhe kjo skena bëhet në një klasë, po theme në shkollë, edhe tregojmë, e bojmë një mini skenë prej qësaj qështjet, edhe pastaj nuk e tregojmë rezultatin edhe i lamë nxënësat me vazhdu skenën, do me thonë me tregu ata a ka me qenë qështu, apo a ka me pas dhunë familja, a duhet me pas dhunë familja, apo nuk duhet. Pashtu fokusive që anti kushtohet edhe fëmijëve. I kushton qendra multimedia, fokus veçanti kushton edhe fëmijëve. Po, qendra organizohet për më të vegjëlit tonë. Qendra multimedia ka qenë pjesë e Play for All, festivalit fëmijëve. Herë pas here, tash e kemi në fakt edhe një shfaqje me disa trejnë, prej moshës 16 deri me 21, është një shfaqje me në bashkëpunim me një teatr në Zvicër në Bern, Schlathaus Teatr. Shfaqja është me 16 trejnë, 8 janë nga Kosova dhe 8 janë nga Zvicra, regjine ka bo Blerta Neziraj. Kemi qenë, kjo ka arë si bashkëpunimi i Jeton Neziraj, drejtori qendrës me Schlathaus Teatr atje në Bern. E kemi pas premierën në prill të 2015 stash, ku kemi qenë atje me trente e Kosovës, kemi qëndru dy javë, kemi finalizu projektin, do me thone kemi bo shfaqen. Tash me 27 nëntor këti viti, kam u shfaqja në teatrin Dodona, për ata që dëshirojnë me pa. Është një shfaqje shumë interesant, se është në dy gjuhë. Që është titulohet? Kajnë problem, s'ka problem. Pa problem. Po, është në gjuhën Gjermane, edhe Shqipe dhe Anglisht ka. Krejt, shfaqja është, do me thonë... Jo, nuk janë aktor profesionist, janë trejnë që i kemi zgjedhë për mes një audicioni. Edhe është një, edhe atja ata trinë të Zvicrës janë klubi trinëve të teatrit. Do me thonë, jo do me së të shmërisht aktor. Po, në këto shfaqet e tjera, do së që organizohen kuadrë këtë në projekteve dhe shfaqet që organizohen, kush marrin pjesë? Marrin pjesë vetëm aktorët profesionist, apo jo, do së të ju ofrojnë mundësi edhe aktorëve amatorë, do së që janë në fillimet e karierës e tyre? Më varet për cilën shfaqe, zakonisht për shfaqet ku Blerta Neziraj është me regji, zakonisht marrin profesionist. Shka ku që është një, gjithmonë është teksti pak ma iron edhe ma ndryshe për profesionist, është edhe gjithmonë i merë profesionist, po përndryshe për shfaqje tjera ku ka bashkëpunime me teatro jashtë, marim edhe aktor tjerë. Nuk do me thonë me qenë edhe profesionist. Tash e kemi edhe një shfaqje me një, ka me fillu të hanën provat, me një koreograf nga Berlini, Johan Roller, është në fakt si dance teater, ka me pasë valzim, shfaqja quhet Carla del Ponte e pini Vanilla Chai Latte në Prishtin, e ka një titullë. Edhe tash, ka aktore për shambull që nuk janë edhe shumë të angazhume. Parasë të do thëtë në teatro që marrin pjesë aktorë, artistë, do thëtë aktorët edhe nga jashtë vendit edhe pashtu vendorët tonë, aktorët tonë, bashkarisht me një shfaqje? Thonë me mix.
me... Edhe shkëmbimi për vojave. Dhe shta jo aktor, po ka pas për shambull regjisor aktor, ose që si ekipe e veneve të ndryshme, po me aktor tu jo. Nuk ka pas. Sa i përket bashkëpunimeve, të thotë në bashkëpunimeve ndërkombëtare jashtë vendit, ka pas raste që përveç ata që kanë ardhur në Kosovë dhe jo shkonin në teatrat e tyre, jashtë Kosovës. Po, me që të shfaqen me këta trinë, do me thonë, kemi pas shkëmbim. E përmende, po, përmende për fëmi, po për të rriton? Për të rriton, jo, po jemi të ftuar të në kohë në për festivalet ndryshme, edhe shkojmë atje, po kështu shkëmbim diçka nuk ka pasë. Për momentin, projektet aktuale që janë të funksionu më brenda Qendrës Multimedia? Projektet aktuale është me shfaqjet që i kemi qëto. Shfaqja është një shfaqje me 4 aktor që ka pasë dhe premierën tash në shtator. E ka një repriz me datën 16 në nëntor në teatrin kombëtar, prej orës 8. Nuk e di sa dini për shfaqjen të flasë fak nështë. Është teksti Jeton e Ziraj edhe regjie e Blerta e Ziraj. Aktorët janë Shengyli Ismaili, Adrian Morina, Shpëtim Selmani edhe Ernest Malazoku. Kësaj radhe kemi edhe muzicjant në skenë, Art Lukaj edhe Drin Tashi. Edhe ata janë pjesë e ekipës. Është një shfaqje interesante, politike, komedi. është një tekst këgja aktual. Ban fjalë për EU-n, edhe Kosova qysh me hinë EU-n, tash që Anglia ka dalë, edhe duhet me plëcu venin. Tash tjetra shfaqje është që kjo me Johan Roller, Carla Del Ponte. Këtu i kemi përzgjedh, ka pas audicion edhe kemi përzgjedh 5 aktore që kanë me marë pjesë në shfaqje. Aktoret janë Vjosa Abazi, Lyra Gjoci, Agnes Nukshic, edhe Donik Ahmeti, Alketa Sylaj. Kësi që përshjet njaftë projekte, mjaftë shfaqje do të ketë, publiko do të ketë qëfar të she. Po, që të fund vetë ka këtë. Ku mund të informohen publiko për këto shfaqje? Në faqen e juj, i keni, do thotë, një lojtë marketingut që si mund të informohen? Jena në minutat e fundit edhe vetëm du që të informoj publikon kur mund të shohin, kur në sa ora, ditën, shfaqet. Munden mu informu të webfaqja Qendrës Multimedia, po edhe në Facebook, kemi shumë aktim Facebook, e kemi grupin Qendra Multimedia, edhe fanpage Qendra Multimedia. Pastaj, për shfaqja një shfaqje me 4 aktorë është në teatr kombëtar, me 16 nëntor prej orës 8, kurse premiera e kësaj shfaqës kanë me fillu provat është tek në djetor, me 21 djetor, e pasta i vazhdoj me repriza. Lindita, unë të falendroj shumë që ishe pjesë e programit të mëngjesit, ju urojna pun të mbarë. Falendiret juve për ftesën. Me knatësi. Mishtë dashur, kjo ishte biseda me Lindita Idrizin nga Qendra Multimedia.